Jemi në një fazë kur duhet marrim një vendim gjithë së bashku, sepse sa pa filluar kjo fazë e fundit, nuk jam marrë as me Bufin, as me Kënetën, as me askënd, as i kam përmend fare, as kanë qenë fare në agjendën time, hiç, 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 hiç. Por do merrem tani me këta i çikun, se kemi zgjedhjet apo jo, si thua ti. E para punës. E dyta për 77-ën, ti e ke fjalën për Lulin apo jo. Po edhe me Lulin do merrem, se Lulin e kam zemër. E di dhe këtë ti. Po. Jemi në një fazë kur duhet marrim një vendim gjithë së bashku, sepse sa pa filluar kjo fazë e fundit, nuk jam marrë as me Bufin, as me Kënetën, as me askënd, as i kam përmend fare, as kanë qenë fare në agjendën time, hiç, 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 hiç. Por do merrem tani me këta i çikun, se kemi zgjedhjet apo jo, si thua ti. E para punës. E dyta për 77-ën, ti e ke fjalën për Lulin apo jo. Po edhe me Lulin do merrem, se Lulin e kam zemër. E di dhe këtë ti. Po.